Kuj s'i pëlqen Oasis? Po ka dhe disa. Po, shif. Shif. Vëlla, hoja? Çka vajnë ve këto? E pas me haru me Vlana Dilin. Si ve. Se di kush, kush e ftoi këtë. Çeli televizorin të shtëpia të nejt, kur e shën emision këtu se e kam 2 minuta shtëpian për këtu. As ju vën marrëve. Ne nga shok, ne nga kampiona bashkë. Po dy veta po unë atë tepër jam. Kush ta bën? Ne vëlla, 300 mbrojtësa i ka shkruar. Më tha, më tha kur më thirri, më tha mos Është fajtor pikërisht Faton Ti Zibravi. du shumë, du shumë. Ky pim po grate se pim Tiranë, 2 minuta e kam në shtëpi. Jo, Ti bërë më kanë që mu për ditë shkojna në Unë trening. mendoj përgjegjësinë duhet me marrë Fatonin. Jo, Ai na ka vënë prej. Unë mendoj se Jo, është ai sepse ky më tha mos vjen, mos jet Shkupjan, mos jet. Edhe pastaj e ka thirrë edhe Anesin. Si ve, po ti dush më majt me mu, po ti më ki ngat më. A i beson këtyre fjalëve që thot Si Fatoni? besoj, ne na bashkë. Ma shumë këti beson se sa mua. Ej, hajde se që mos bjere që kjo ardhë kot, kur flasim për Shkëndin, për shtëpi e madhe. televizionin Shenja ka një dhuratë, ja bjo valla Azizit. Tha mos bje që kjo ardhë vet. Faleminderit. Ne na shtëpi e madhe. Bëj një foto, bëj një foto bashkë valla. Ai një foto. A ta kapim kret një? Të gjështu, po? Kështu e bën kampionat, o Aziz Saiti. Faleminderit Mevlan që erdhe. Pa pritë pa pritë. Se ju ndërpreva se ke shtëpi çaj të shtëpia, më shku prapë këtu çaj. Kjo është, kjo ka reklama dhe te kjo që erdhe, domethënë e shohin emisionin, a? Po, do e shoh, se janë të e pa dhe A kanë ndekur edhe kafës krejt kafet? Po, janë Emisioni, a? Poshtë, poshtë, që ta pi çaj, Mos ta pret poshtë me njerëz. Hajde. Ik pusho vëlla se të pret punë Champions. Aziz, ju Ishte një surprizë e këndshme nga Mevlan Adili.